Do me bo bashkim familjar, mas je pare as kuj pra në Kosovë, as një individi, apo ndo një agencije e cila të thot, a mi muhe 500.000 euro dhe ta zgjati procedurë, ta shpejtoj procedurën pra. Kështu që thuj ju edhe pik se krejtë rana janë, edhe veç i hupa të paro këtë pra. Përshëndetje pra dhe njerë gjithë nga unë, Mohamed Bajrami Meti. Kjo video po shkon për rastet të cilat janë të përgjitha ata që janë në viza punë për këtë qenor dhe do një bashkim familjar, por ju duket që procedura është e gjatë apo nuk din çka të bëjnë. Unë sot ju këshilloj të veproni kështu, mos jepni para askujt atje se nuk më varet asnjë sem prej Kosovës. Absolut hiç. Atje veç ka dim ju këshillu unë. Shikoni këtë video me vëmendje, do mund deri në fund se nuk do ta zgjas shumë këtë herë. Momentin që ta merr vizën, cili do për juve keni marr vizën e punës dhe jeni nis keni ardhur për Gjermani. Momentin që ta lajmërosh vendbanimin këtu në Gjermani, automatikisht saktoja gruas një termin bashkëshortes atje në ambasadë, se ju siç e dini pro terminat për bashkim familjar janë në anë 2-3 ditë, kështu që caktoja terminin dhe ne ti dorëzo dokumentacionin atje. Pse? Ashtu kështu ti edhe mi dorëzu pasi që ta marrësh kortën ose vojsin këtu, tek mas 2-3 muajve i kopë në dorë kjo punëtoria këtu në Gjermani. Por, prapë e thëmë që nuk mujn me përshpejtush ata prej Kosovës, ata njerës cilët mundohen me hangër pare pisi cilët prej neve edhe prej juve. Por, ndë gjëni me vëmendje si shkon procedura. Dë më honëm, si që ju thash pro, edhe njëherë, me njëherë i dërzoni letrat, moment që të lejmajsh vendbanimin këto, atje i dërzoni. Grua bashkëshortja për bashkim familjar, pastaj ti, ty të mbetet tu në Gjermani. Ta vjosh punë, po të vazhdosh në punë, të punësh, ta kesh pagesën e cila i plëco kushtet pro për bashkim familjar. Kjo këtë në varët se sa fëmi i ki. Po në qëse nuk i fëmi, është rroga ma vogël, mund t'ju japë dhe detajet të hëllësish me kush dhe që ka nevoj. Për ndry që keni fëmi, aj që ka nevoj e nuk e din sakt, mund t'ja dërgoj dhe tabelen e sakt, se cilin për se cilin dhe monën, aj që i ka me 2 fëmi e me 3, edhe sa kvadrat metra ju vinë pro, sa metra katrore ju vinë për shpe. Pastaj, do më honëm, ti këtu vazhdo me punë, banesën e siguran, një banes, pro si që thash me metra katrore, i bon goti dokumentat se pas një kohë, nuk shkëm me honëm një kohë e gjatë, 3 muja, po 4, po 5, ja u dërgon një letër komuna. Beli këtë letër, une ju këtoj ta shikoni, se më ka orë një e freskët, do mund do t'ja qes tash si foto, e keni mundësin me pola, pëse në dëgjeni mu të full, tash është foto, do t'jetë foto e cila i ka orë njerit këtuj, cili ka kërkun dhime ndime për ta uzuar me tutje. Pro, kjo është e fotoja që e shqeni sak se që ka kërku, se është shumë interesant, do mund deri tash nuk kanë kërku shumë hëllësisht, por tash kanë fillu unë si shpesheni dhe vetë si që fote ajo letër pro e cila ka orë nga Oslan dhe Bëhërde për njerin këtu, dhe ja kanë kërkuar gjitha rrogat prej ditës parë që ka filluar punë. Ja kanë kërkuar kontratën e qiras, banesës po. Ja kanë kërkuar sigurimin shëndetësor, edhe ju ja u kërkojnë. I kërkojnë pra juve që kartën e vokopje, se nuk e marrin fort si për bazë. Do më në shenja të kje potë të kje letra që e prezentova që ju ka kërku njerit tani, këtu në Republikën e Zaksen, edhe nuk i marrin fort për bazë. Do më në kërkojnë. Po qka është ma interesanti që më t'i kërku kove të fundit, t'i kërkujnë edhe pasaportën, kopje, por të gjitha fletat. Pse për t'a shikuen vullat, hyrjet, daljet. Do më njën t'u e boni par kontrole pak ma strikte mu i me qujt ashtu, pse ku i interesën me ditën mos kon nga ata që vetëm po lajmërohen, pastaj 2-3 mujt e fundit pak para se me morë gruën apo dishka, po regjistruen pramë punë dhe po bojnë manipulime. Kështu që si që po të kjo letër, pro që e prezentuva une në ekran këtu në video, që shu ka kërku dikuj këto, pro janë të jalyp edhe fletë për fletë e pro fotokopje, pasaportën në gjdo fletë. Dhe, unë pro ju sugjeroj gjithve, mos bini viktim, pro mjëllon para kërkuj në Kosovë, do mund kryjnë e punën vetë, se ma mirë se vetë s'ko sen, do mund aj që kove shtërsiun do t'a publikoj në editën do një video si mushet dhe formulari i cili dërgut në Oslan dhe të Bëhërde, si mushet formulari për kinda geld, do mund me apliku parat e fëmijive, shtesat e fëmijive, do t'ju dërgoj, më një fjallë që ka do që të keni nevoj, vetëm me shkrumni
Dhe unë shumë thjesht bili ka mundësi që do të hinë ai ditë sipas kërkesës, sipas dëshirës ju, ka mundësi që mund të hinë edhe live dhe t'ja prezantoj si mushët një nga një dhe ja vlos si video, ku mushët emrin mbi emri, janë ato procedurat hyrjen kur je hi për herë por në Gjermani kur ke dal, se janë shumë rëndësishme dhe këto vinë plot. Edhe pastaj për zëmjesin ato të më shumë e pagu dika, nuk ka nevoja se edhe formulari mushët për 5 minuta. Komplet 5 minuta nuk duhen, bili 2 minuta është punë, unë ja prezentoj në një video të shkurt, se si mushët të fojtë, për marrë më shumë dhe marrë emrin tem, mbi emrin tem, edhe ju të regoj. Por kjo video sot kishtë të bëjmë ma shumë për ata që kam bashkim familjarë, që dojmë me bo bashkim familjarë, e kam bashkëshorë të në atjesë, më kini shku shumë, por më kini njoftu që edhe dikush për kërko pore për me gutë procedura, më kini thonë, unë ju të thamë që mos jep një kërkuj, se e në rrëna, nuk ko kosh ka të njëmon për Kosovës, thjesht ti piktu i të njëmon vetës, pse kjo ka me të verifiku ty, a i ti du të mi plëcu kushtet për momentin, për gruën tone, për fëmijët tu, edhe me mujtë me pru ato këto, do mon edhe s'ka sen që të noj. Edhe si të vini, me një herë këtu aplikoni për një termin, një bërë një kërkesën se mbaret për vendër, po ko roste që pjallë zgjotin atë shumë terminin për me mujtë me dërzu pa dokumentacionin pas taj këtu për me mora ozvojsin, atë farë leqë qëndrimin, kotën e leqë qëndrimit, edhe ju sugjeroj gjithve që me një herë të aplikoni dhe mund për një termin se ko disa republika bëllit tashtë në kishin shkruan që me vetëm me email, dhe mund nuk mund ishë mu me lonë me telefon, kurse disa republika është mundur ende e thirë me telefon të acakton një termin, kurse në disa thjesht e le, do të me shkru email, e bili e kam bolë një farë formës si aplikacioni, regjistrojsh ata ta kthejnë një farë përgjigje, kime shku mi dërguen, pas taj ata apet ty me të njoftu, e kështu që mos op një ku, pro ju zët të një vjen momenti me shku Kosova, dishka për nëjë pushim, keni dëshirë me shku, nuk e keni dokumentin e duhe. Kështu që une, sun bete të azot jetë që përshëndes, pro nuk po du me zot këtë video ma shumë, edhe do të saj përket aty një video që i kum postu dhe lidhe për punë me sen e vene, do mund më të jashtë që kum këshilu që i shumë ma mirë. Ju e dini prapë, ko rrasë që më kini shku, kini thonën, e kum dru punë 5 herë dhe të herë, ti mund të ndrash dhe 100 herë, Zotit një mund, që kam e thonë, unë e këshila em ka qenë që për mes me humbë asë një mujë punë, ju kum ozu si mirët e përgjithshme ma letë, do më honë edhe kum të regu që aja ka qenë për me 18A, kështë e kollë 18B ofentalin, edhe mirët për 28 mujë. Bili me garantu firma, me kom firma shumë serioze, mirët dhe ma shpejt se 28 mujë, unë befrestet me këto dy kategori që i kum përmenë. Por ka mundësi edhe për 30 mujë më marë, për cila kjo është kjo mundësi, do t'ja të tregoj në video tjetër. Me respekt, Meti, ju përshëndezeve.